appreciate the images. Absolutely, we are working for that, and it is a good challenge tomorrow to play here against Apollonia. But we have to work very hard. Tomorrow is a lot of efforts that we are able to win tomorrow. Ashtë të rëgjetët, ne kena punu të qëmëtë që dhe popresim apo një dhe është një mundësi e një nesën për fitore. Ne duhet me respektu shdo të në shtatët maksimum. Nuk ka rëndësi dhe të është apo një ose një ekipi mafët. Ne përgatisim gjithë mund të njëte. Nesë është neshëtë dhe objektivi është të rëgjit. Maksimum? Ne është neshë atrasë dhe ne duhet bëjmë maksimumit që të marim të tradicion dhe gjatë javë si na fokusur shumë të kjo neshë. Ne kena mundësitë dhe kena idejetë dhe kena punu gjithë javën në këtë lutartë dhe ato e dinë se si të dozën. Dhe janë fokusur gjatë javës në këtë ekipë. Êshtë të vërtetë se skuadra ka pasë në shqinë, por edhe doja ka qenë rëmë, por në nuk mund të vëtojmë këmë në tajnia dhe fushën e të qia që janë. Por gjaja vetë me që mund në shqinë është se ne mund në shqinë brendë tonë. Dhe vështë se të ta bërë. Gjitha skuadrat presin që ne të nardojmë sët dhe të përfitojmë për nesh, por ne kena të regu që edhe kur nardojmë, kena taftë të vazhdojmë për para. Dhe gjithë skuadrat këtë presin që ne të nardojmë. Për mundet nuk kanë të zime të shirë të borë apo kurët një, por asë gjë nuk mund të nardojmë vazhdojmë. Ne jena përgatit shumë të atjavës dhe nuk ka asë gjë që nardojmë vazhdojmë. Ashtë të vërtet që të sma shumë, por vërtet që këtë javë ne të bëjmë një rësë nusë edhe ato të dësëm që të qenërë, por ne kena përmën si gjithë mollë në sëgumusat që të arrimë finalizojnë. Unë kam thënë edhe ma për parë që është një lëtar si gjithë tjerë, është një lëtar i elitit dhe që se ka e pas glera, është gjatë mirë edhe për ekipin që të shfaqin ato. Por jemi fokusuar të një më që apartë dhe është. Njena gjithmonë në rritje dhe një gjithmonë bërë analizë që ku pahën nga vimet dhe që nësi posërisim në ato. Por nuk në shanë stili lojës, sepse një gjithmonë dukën një lojë ofensive, një lojë surmit dhe është gjemi e kur rritarët nga bojnë, sepse janë i bëna në matë rima dhe që i bojnë për para.